Këto janë mbetjet e pallateve të shëmbur pas dëmtimeve që pësuan nga tërmeti 26 nëntor 2019 me vendim të Këshillit Bashkiak, ndërkohë që si të vjetëre, procesi rindërtimit këtu nuk ka nisur. Rindërtimi është kthyer në kalin e betejës së qeverisë shqiptare në këtë prag fushatë zgjedhore. Në lidhje me shpërndarjen gjeografike të dëmeve dhe humbjeve, Bashkia e Durrësit rezulton me prekura me 303.8 milion euro ose 32.4% të dëmit dhe humbjeve totale. Ndërkohë, në qytet ka nisur rindërtimi vetëm i dy pallateve pas shembjes me vendim të Këshillit Bashkiak si pasojë dëmeve të pësuara nga tërmeti. Por çfarë mendojnë qytetarët durrësak mbi ecurinë e procesit të rindërtimit? Shumë dobët. Se shef gjati du ndurtu e ne i gjanë ndurstu, as i gjaj që. As i gjaj. Po, ju si me ndoni? Qyteti ma i kesh. Po pësa? Se gjithë dhe investimet bëhen njërët kretë kundërt. Shif gjatë trafiki bëhet, taksi s'pa se lëvizje, po kura është katastrofë ashtë. E tishin bërë më përpa. Duar tishin bërë? Duar tishin bërë. Por më bëtë, mos kujtof të era rënditim të që e skektivat. Kam kesen me rogen veroj. Ka zaptuar komplet kriminel, ne pensionista s'na shikon njeri, jo të tjirë punë të rinë t'ikën dhe jashtë, këj ka ngellë vetë me budalen dhe një dhe me ata halajkat e pëdësajt. Nuk ka është katastrofë. Ka buk peshku, montohet i kotë edhe vesh bojë si figurë shumë, vesh hetë kotë pa lidhje. Nuk bëhet punë ala shqiptarë, si kolle gjatit e në verë. Nuk beso burra për të amarojmë se do vinë vëtrimët. Deri më 31 dhjetor të vitit 2020, qeveria ka përdorur vetëm 57% të fondit të programuar për rindërtimin e pasojave të tërmetit të 26 nëntorit 2019. Nga të dhënat rezulton se nga totali 7.1 miliard lek janë investuar nga pushteti qendror dhe 9.4 miliard të tjera nga pushteti lokal. Sipas rregullit fiskal që qeveria ka përcaktuar për rindërtimin, pjesa e fondeve që nuk janë shpenzuar nga plani i vitit 2020, rreth 12 miliard ose më shumë se 100 milion euro, do të transferohen për përdorim në vitin 2021. Ndërkaq, sipas të dhënave nga Fondi Monetar Ndërkombëtar, deri në tetor të 2020-s ishte zbatuar vetëm 8% e programit, ndërkohë që kërkohet transparencë nga FMN mbi procesin e rindërtimit.